këto momente nuk ka asnjë informacion tjetër. Dihet vetëm që policia është duke punuar dhe të miturit 13 vjeçarët janë nga qyteti i Librazhdit dhe i mituri tjetër 14 vjeçari është nga qyteti i Lezhës. E qartë. Falenderoj shumë Edlira që ishe në këtë lidhje për të kuptuar më shumë edhe ne në në lidhje me këtë qendër edhe të miturit të cilët kanë humbur. Ndërkohë, do të pak tek një bisedë e rëndësishme, një aksion i policisë dhe agjencisë së mbikëqyrjes së policisë, duket se 22 persona tashmë janë kapur. Ka një mas për gjithë secilin prej tyre, thashë edhe pak më parë flasim për një status i cili është nga nga nën komisar deri në specialist të trafikut. Çfarë ka ndodhur konkretisht, për çfarë bëhet fjalë? Dhe pse kanë hyrë në një aksion disa institucione të policisë së shtetit? Në kuadër të këtij operacioni, të koduar targa e huaj, agjencia e mbikëqyrjes ka zbatuar urdhrin e ekzekutimit të vendimit gjykatës së shkallës së parë të Kuksit ndaj 22 punonjësve të policisë, të dyshuar për veprat penale, vjedhje duke shpërdoruar detyrën dhe shpërdorim detyre, nga hetimet disa mujore me metoda speciale në ndrejtimin e prokurorisë, u bë mundur dokumentimi me prova ligjore të abuzimit të punonjësve të policisë si qarkullimit rrugor në rastet e konstatimit të shkeljes nga ana e drejtuesve të mjeteve me targa të huaja. Çfarë ka ndodhur konkretisht, bëhet fjalë për mbikëqyrjen e aksesit në sistemin e databazës së policisë së shtetit, punonjësit e policisë në terren konstatonin shkelje miq dhe administronin shumën monetare duke i dhënë drejtuesit të mjetit proces verbalin përkatës dhe në vijim nuk kryenin arkëtimet e tyre. Pra, nuk bënin pasqyrimet përkatëse të në sistem. Me qëllim përvetësimin në mënyrë të palishme të vlerave monetare nga gjobat administrative në shumën prej 2.2 milion lek. Të vjetra, që do thot 22 milion lek të reja. Nga 35 vjeç, ajo çfarë dhe më ka bërë përshtypje, deri në moshën 54 vjeçare. Duket se denoncimi është bërë nga një qytetar i Kosovës, pra një shqiptar i Kosovës, i cili pa tjetër e ka ngritur këtë shqetësim, dhe sot jemi në këtë aksion të policisë. Duhet që ta bëj këtë bised me ekspertin e kriminalistikës, Recepin, Artan Recepin, mirë se vjen. Mirë se gjeta. Ndërkohë kemi edhe Edona Gashin, gazetare, në lidhje live. Mirë se vjen, Edona. Edona, ta nisim vetëm pak bisedën për të kuptuar më shumë nga raportimi. Është lexuar ky lajm, duket se targat e huaja tashmë në zonën në qarkun e Kuksit, flasim për mjetet të cilat janë me targat e huaja dhe një denoncim ku duket se pjesë e kësaj skeme të mashtrimit dhe këtij aksioni është edhe një qytetar i Kosovës, pra një shqiptar i Kosovës. Po, pikërisht në skemën e këtij mashtrimi është gjetur edhe një shqiptar i Kosovës, sigurisht që mund të ketë pasur edhe më shumë të tillë, mirë po një është nga ata të cilët e ka bërë raportimin në polici, dhe që në bazë të asaj që është në derbetash, thuhet që në bazë të këtij raportimi është zbuluar edhe skema e mashtrimit. Mos harrojmë që ankesat e tilla shqiptarët e Kosovës ka pasur vazhdimisht. Ankesat të cilit? Po, nuk është stil, pra, cilat arsye ankesa kur thua? Ankesa për gjobëvënje? Ankesa për gjobë me pretendimin që kënë se po gjobitën vetëm për të marur para, apo dhe që kërkojnë para jashtë gjobave, për të mos i gjobitur, të tila komente, të tila ankesa nga shqiptarët e Kosovës ke vazhdimisht. Unë nuk besoj që ndoshta e mashtrimit do të ishte ankas vetëm pse të personat janë shqiptarët e Kosovës, pasi që ata kanë mashtruar të gjithë pa dallim. Mirë, po normalisht që kjo është një veprim i pa drejtë dhe i jashtë ligjit, normalisht që duhet të dënohet. Mirë, po e mira gjithë kësaj është që po na bën me kuptu se roli i qytetarëve në këtë rast është shumë i rëndësishëm, edhe korrupsioni në parë forme mund të ndalet, padrejtësisht mund të ndalet. Mjafton ti raportojmë, pavarësisht ai shqiptar i Kosovës apo i Shqipërisë, ti raportojmë ato dhe po e kanë efektin e tyre. Qartë. Edona, për të përfshirë edhe Recepin edhe për ta zgjeruar bisedën. Recepi, aksioni i policisë, autoriteti mbikëqyrës i policisë her pas here ka patur kritika për institucionin, po flasim për